Vlezër besimtar dhe motra besimtare, muslimani që është i përkushtuar ndaj Zotit, muslimani i cili vazhdimisht kur gabon tërhiqet dhe bën vepra të mira që ta fshi mëkatin e bërë, muslimani i cili është i sjellshëm dhe i edukuar, nuk do të thotë se është naiv dhe i përjashtuar nga zhvillimet e jetës. Ti jesh i devotshëm dhe i përkushtuar, bësh të mira mas këqijave, ti jesh i edukuar dhe i sjellshëm, nuk do të thotë se ti jesh naiv. Përkundrazi, muslimani ose muslimanët, besimtarët, janë forcë ndikuese për mirë në të mirë të shoqërisë. Për këtë arsye, në çdo lloj rasti dhe në çdo lloj situate ku jepet mundësia dhe kur ka hapësira që zëri i tyre apo fjala e tyre apo fuqia e tyre të ndikojë për mirë, absolutisht besimtarët nuk flejnë gjumë, as nuk e marrin me intolerancë, po mundohen që të jenë gjithmonë të parët dhe shembulli më i mirë. Përse kjo parantezë? Kjo parantezë faktikisht vjen për mërgatën shqiptare në Evropë dhe në Perëndim. Mërgata shqiptare e Republikës së Maqedonisë së Veriut nuk duhet të jetë neglizhente ndaj regjistrimit të popullsisë. Regjistrimi i popullsisë nuk është çështje politike dhe partish politike në Maqedoninë e Veriut, po është çështje identiteti. Është çështje identiteti, sepse shqiptarët në Maqedoninë e Veriut trajtohen sikur të jenë minorancë e minorancës, ndërkohë që numri i tyre, ndërkohë që prezenca e tyre, ndërkohë që rrënjët e tyre janë shumë të lashta dhe nuk është kështu si që tregohet në për statistikat cunguara dhe të keq manipuluara. Për këta arsye, për hirtë Zotit, duhet që ata t'i kushtojnë rëndësi kësaj pjese, pjesës regjistrimit. Sepse është vënëre që mërgata shqiptare në Perëndim është tepër neglizhente. Dhe nuk duhet t'jenë neglizhent, se bëhet fjalë për të treguar identitet dhe ekzistencë, dhe bëhet fjalë për të drejta dhe për liri, të cilat garantohen nëpërmjet këtij regjistrimi, gjë që nuk duhet lënë mas dore. Dhe kur po konsultohesha për këtë pikë, po më thoshte njëri prej vëllezërve tanë, i cili është i angazhuar me këtë pjesë në Perëndim, dhe më tha, sidomos mosha mbi 50 vjeçare e kanë pak vështirë, sepse është regjistrimi elektronik, po sidomos pyetjet se çfarë kombësie je dhe çfarë feje ke janë bërë në gjuhën maqedonase, nuk janë në dy gjuhë. Dhe ky është një lloj diskriminimi i fshehur, prap. Por që shqiptarët duhet i thrasin mendjes dhe duhet të jenë këto të parët dhe duhet të bëjnë regjistrimin dhe nuk duhet ta lënë këtë pjesë mas dore as pak, sepse janë përgjegjës dhe kanë përgjegjësi për para Zotit. Nëse ju jeni në Perëndim dhe ndoshta mendoni se keni rregulluar punët e juaja, gjaku juaj është këtu. Farefisi juaj është këtu. Akraballiku juaj janë këtu. Nesër pas nesër ndoshta bëhen gjëra të mirë, do të kthehen fëmijët apo brezat në vendin e tyre, ku do të kthehen? Prandaj dhe kjo është një temë e cila nuk duhet toleruar dhe duhet parë si një përgjegjësi përpara Allahut, Zotit të gjithësisë. Lut Zotin që ky mesazh të shkojë tek vëllezërit tanë, tek motrat tona dhe këtë gjë mos ta neglizhojmë.